pas eksperiencës që bërë në Operën Nacionale Slovakisë dhe derisa isha atje, konkurova në këtë festival, i cili quhet Music Fest Vienna, ku pas një audicioni suksesshëm, ku kishte këngëtar nga gjithë bota. Unë isha në mesin atyre këngëtarve dhe pastaj ky çmim ishte surprizë për mua sepse nuk ishte diçka që e prisja. Ne kemi menduar se ishte thjesht një koncert, por aty ka pasur brenda edhe një komision të fshehur në koncert dhe më të mirët pas asaj janë shpërblyer me çmime. Po përveç çmimit që po thua që ka qenë papritur, ndoshta ma trego pak eksperiencën, meqense po flasim për artist shumë të njohur të kësaj fushe, keni shkëmbyer besoj ide, keni shkëmbyer edhe pjesë tjera, eksperienca dhe përvoja tuaja personale. Çfarë ke marrë temi nga kjo përvojë e jutja në Vienë dhe pikërisht në këtë koncert? Realisht këngëtarët që kanë ardhur aty kemi pas këngëtar nga Amerika, nga Kina, nga Europa. Po, çfarë vlen theksohet është se shkolla jonë e këndimit në veçanti nuk është shumë e largët prej shkollave të tjera dhe kjo është diçka që na bën edhe më tepër krenar. Është shumë ndjesi e mirë kur takon koleg dhe shkëmben ide dhe flet veçanërisht për këndimin dhe sheh që ti je shumë afër aty apo ndoshta je edhe me ata në të njëjtin nivel, kështu që është gjithmonë kënaqësi të këndosh edhe të performosh me këngëtar të atij lloji.